Situata e mramshme ka qenë shumë, shumë e pazakonte i mbreshër që nuk mahet mend të kenë rënë këto zona, por që ka kriju dëme të jashtëzakonshme në territorin e njësisë administrative Guri-Zi. Dëmet janë të pa llogarishme, sidomos edhe në periullën e cila ka ra, e cila përkon me hedhjen e perimeve, me vendosjen e perimeve në fushë, në lulzimin e vreshtave, në pëmtore, në ulli, dëmi është jashtëzakonshëm. Dhe më thonë, deri tani, evidentohen rreth 350 hektar me të miela, ku kryesisht janë perime të fushës, me të cilët jetojnë perime dhe kultura bujqësore me të cilat jetojnë banorët e kësaj zone. Në ka dëmtu kulturat bujqësore në Vukatan, në Kuç, në Rrenc, në Gurin e Zi, edhe në disa fshatat tjera të po kësa njësi administrative. Damet janë, si shtash edhe ma si, për janë të tepër të mëla në perimet e fushës, në Duhan, që është një zonë që njifet për kultivimin e Duhanit, në Pemë Frutore, në Ullishte dhe në Vreshta. Në do bëhet një evidentim, atëherë do i kërkohet një mbështetje edhe qeverisë, bëjmë thirrje edhe qeverisë të mbështesin këto, pse gjithë mundi, e gjithë sakrifica e këtyne banorve që kanë lidhje jetesën me këto tokë, me këto prodhime, i ka shku i gjithë i dëm. Para prakisht është një sipërfaqe rreth 350 hektarë. Por një evidentim kret sakt do ta bëjmë ditën në vijim, se edhe koha ishte mjaft e shkurt për me bërë një evidentim tepër të sakt. Por rreth 350 hektar janë të dëmtuar totalisht. Prezent jeni edhe ju vetë mediat, prezent është edhe ky zotënia i bujqësisë, po shihni vetë do tre dylim tok. Kjo është fatkeqësi natyrore, nuk ka gjë dorë shteti, po shteti ndoshta mund të na mbyllin gojën ne si fshatar mund të siguroje. Siguroje tokën, po paguaj taks tokët, paguaj taks shtëpijët, paguaj taks trullit. Tapi nuk kena të bëjmë çysh me partitë punës, paguaj ata na shtetit, të shti shteti fije ta shohin edhe këtë punë ta vënë dorën zemër. Ti thon nga gjaon, paguaj makinat, taks anaj, sigurat janë këtnaj. Ta në anë, nuk e di që me thonë, dhe shë ja fatkeqësi. Tokë i du kam bastan 3 dyllum. Janë 3 dyllum e 70 metra tokë. Kam edhe atjen, si i thojmë në nga nësë brek drinjit, janë edhe 8 dyllum e 200 metra kalameq. Sa ka fillu ka dalë. Sa është dalë? E ka daktu. Mu vetëm një tu, mu nga bëtë 800 mil lekdam. Me eksperta, me qëtë dun t'i bin, me fatur, mali si e kam bledë, me thonë. Ja, atje është ma nërysh, atje është ka një 600 mil punime, këfar kalamoq i plena krimike gjëra. Kurse bastani, mu nga shku 800 mil lek i du. Ta në taksat shtetit ja paguj. Me tokë, me trullë, me tana me gjogja që janë dhe me thonë, të shtjelë shtetit a shovin këtë mund të avendore në zemër bakë për ne.